Mirë, jo, jo, dhe kauzën tuaj e keni kjo personale. Po të shikosh me të kauzën tuaj, në 2014, po të them, ke dhe një intervjis ekselente të ABC News, i se ndoshta se mba më, dhe ishe aktori par që mori gazetaren për dore, dhe ke futur në ambjendet e teatri, dhe ke vënd ti, ke dhe një intervjis, ti, dhe ti vure klizmën për teatrin, dhe bravo të qoftë. Po ti gjatë rrugës, te ABC News, ti gjatë ABC News, po meri, ti ishe i pari, po të lëvdon, shqiptar, po të lëvdon. Jo, jo, janë, ai të frustruar, se kujton se nga ka sjellë Ramaneta sulmoj. Ti e nise betejën shumë bukur po rrugës, unë ka marrë të protesta juaj për të bashkuar, dhe kur kam parë që para me do fliste sa Zan Guri, i ka i lemerisur, dhe atë ditë në parlament, djali Vari Balliu dhe Flamur Noka, broni të atrin, ndërkoj që nuk ishin që në kurë të atrin, ditën e dytë, ditën e dytë, nga pikpa me gazetare, që të djova, është e drejta jote. Aty, ne dhe Rion Belia të vi, brisida e di shumë mirë, ne i le mikrofonin. Ja, shikon e keni personale. E keni personale. Ta themu mëse e kam personale. Ta themu mëse e kam personale. Pse e ke personale? Sepse aji poluan me eksistencën të time. E di që në eksiston mes të komuniteti o një gazetarve. Ti e ke personale me Rami, më dëgjo mua. Luaj vetë mu dhe jatë e latë në Rama. Më dëgjo mua, më dëgjo mua. Në personale, ke hyrë në personale, aty pasaj imi barikat. Dhe unë e më djerë në Sharaku. E di o që këndë do të vrasë, se posë të vrasë, do më vrasë. Ja, shkota e më vrasë. Metaforikisht, të? Metaforikisht. Unë në 87, jo personale, po që qkeme atë? Në 87, të emisioni televizionit, ja më falë, barua. Bioficerës jeni dhe në bërë. Senatori edhe tavla në bërë. Protest artistë është emocionale. Se kërë ka para i që protestat stuë që e emocionale, haqë të tavla në bërë. Ta nisë me respektin për ty dhe familjen të nëjë. Në 87, një kalamaj vogli shtetuar të programi shkëndije dhe parët e televizion shqiptarë. Motra jo të nderuar, njeriu që adhuroj, ishte prezentuse. Pasaj ndodhi ajo i guzimi asaj, dhe tani në komunitet, tani sa ngaja nga respekti, se nga personale. Te komuniteti gazetarve, Neritan Liçaj është kundër Ramës, sepse Edi Rama i kështë premtuar zonjës Elvira Gjezi, drejtoresh televizionin shqiptar, dështoj dhe... Ore, po ta them. Ma mendja që do të ndezë vitëm të vitë. Absolutisht se kam ndëruar për herë parë gjëti. Ja po ta them u. Po o ti mund të thuash Barçaleta urbane sa thuash, po s'ka bëj. Jo, jo, nuk. Po sikisht se ju ka që çon atë të mbindit, më çon atë. Dhe un po të. O, bledi, bledi, mos e kaloj më. Jo, e kam personale. Më mund të çam ka si kemi shë. Daj njerëz. Jo, e kam, daj e kanë në themë, e kanë në themë datën. Beda, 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 ju artistë nga përdojnë. Po lesë, s'kam ardhur për teatrin unë. Se kam të teatrin. Nuk e kam të teatrin. Dhe e kam të teatrin. Dhe e kam A kupton tani intelektual të babarur. Të një të njërës 2011, Henri Cili kreoj alianca qytetare që mbronin bashën. Vali Duka, Mark Marku, Fuga, Bujar Kapeqin, sot është të vedhe ti. Po nuk e impact më dha, nuk mund zi do të mua ti. Nuk mund zi do të mua që të përmbysë të qeveri, me dhuna po me pajë. Une përmbysë të qeveri. Me teatrin i filloj pikat, të jeti shumë mirë. Teatri do bëhet, dhe juve... Po mirë, e di që kur e kemi qeni gjëmë këtë mua bet? Po më dhe gjëmë kemi të një do prishet, mos e diskuto, parja me të teatri shatë. Ne jemi atë, ne i filloj pikat të mbajnë, rrugë të mbajnë në të qitianizëm, dhe do e shojmë ku do përfundojnë Rama dhe ku do e teatri. Da bëm e basë, se teatri do bëhet. O, sa të duash i? E do vim basë, sa të duash i? Se e kam vërë të pas për imi e ca. Për rojnë stadiumi dhe rusë për në kete teatri. E dhe unë e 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 Më falë, e, më falë. Në shkeli me komatë, si shkemi shkeli dhe lëshë. Dizha, jam... E, ke shumë personale. Me falë. Personale, u shruan me eksistencën time, do më ketë aty. E ke, e nise shumë bukë ka... Që mosa, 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 jo, përse po kalujem të teatrin i një kohë që mbas 4 ditët dhe shkjatë për zgjedhje. Nerita, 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 jam me ty, pa leve, mosa, e, ju lutem shumë, ju lutem shumë se po nga troni, po nga troni kopë zonjë ndonë, do më thënë, smaha mëndja se do kishtë e lënë zvizëm i që të vindet në posa, në këtë posa kivën. Pa exakt më fukliqe. Këto duat e ikën dhe gjithë, mbetja jo që të vindet zënë dhe...